Në qendrën rekreative dimrore Kodre e Diellit në këtë dhe veçanërisht në weekendin e ardhshëm, pritet që të fillojë sezoni i ri turistik, pas shka dukshëm do të rritet dinamika automjeteve dhe njerëzve, në veçanti gjatë weekendeve, kur kjo qendër rekreative dimrore më shumë vizitohet nga mysafirë të apasionuar pas sporteve dimrore. Për të shmangur aksidente më të mëdha të komunikacionit, si dhe probleme të badashiruara të natyrës së sigurisë, sektori i përpunë të brendshme në Tetov apelon deri te pronarët e automjeteve motorike, që në tërsi të respektojnë regjimin e vendosur për lëvizje dhe parkim, si dhe urdhrat e pjesëtarëve të policisë. Ata të cilët në Kodrën e Diellit planifikojnë që të shkojnë me automjete, gjithashtu këshillohen që automjetet e tyre të mbyllin mirë dhe në to gjegjësisht në karriket e veturave, të mos lënë gjësende me vlerë, si çanta, telefona, celular, syza dielli, laptop dhe të ngjajshme. Vozisit rikujtohen për obligimet ligjore që kanë përmbajtjen e pajisjeve dimrore, por e që me vetëdije të plot dhe me përgjegjësi të sillen kundrejt pasërtisë publike, gjegjësisht të mos i hudhin mbeturinat vend e pa vend, por në vende me kosh të përshtatshëm për mbeturinat. Pronarët e sajave motorike sërish sugjerojnë që të mos lëvizin me sajat e tyre në pistat e skijimit, për shkak se me lëvizjen e tyre me saje motorike në pistat e skijimit vënë në pikpyetje sigurinë personale, por edhe personave të tjerë të pranishën në patekat e skijimit. Në këtë muaj, por edhe në 2-3 muaj të ardhshëm, sektori për punë të brendshme në Tetov do t'i përforcojë aktivitetet e planifikuara preventive në Kodrën e Diellit, me qëllim që shpejt të zbulojë dhe menjanojë të gjitha ato lëshime dhe mangësitë të sigurisë dhe natyrave të tjera, si dhe në mënyrë adekuate të sankcionojë kundërvajtësit.